Asim! Oh, qëshie, bre Hasan! A je mirë? Mashallah, mirë, mirë. Kuku, pej që një që shtë qenë, me të. Dobre. Em, duke t'ju po, fërë, ju qeni qela, pitha një vitë që jeni inteligent. E, di pse ju ikin flok juve? Pse? Pse? Që po t'kallëzaj. Flok juve ju ikin pej trungit gudë dhe kaftë. Fala dhe ti je problem. Hej, kallëzëm ti mua, ko bobo jetë më stiqi. Yes, ko. E u zara pas na po në unën tone, kuku, nese. Hej, hej. Le, po. Qysh në unën më stiqi, tjetra ajo djek që 25 vjetë. Le, po, shka të kanë lirë me këta farzavuja, kusht ka qalamit kështu. Që për të kallëzaj, ku bot një farzanotit keqë. Sa herë visha, pe pune, shkojsha në shpe, pu! Shnyusha për dritore, e tu gjusha në koj, bëm, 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 hop, oh, kërr, kërru knaqa. Për një dit, pe pune i rrë pak i pit, i piva një 4-5 birra, e më rëvesh, si hina mrena në shpe, pu, pështyva në koj, tu gjuva për dritore. A ke nalë shumë? A ke nalë? A te e dritorja e të unë shto, pi cilit ka t'jelë zu? Dritorja e unë? Qysh e unë, bre hajvan? A e ti në cilit ka t'osh dritorja? Cilit ka? 15 hajvan, bre!